po pres të bëjmë shfaqjen nesër, Nik. Edhe unë, Mario? Do të jetë shumë argëtuese. Unë jam stërvitur vërtet shumë. Mendoj se të gjithë kanë për t'i pëlqyer numrat e tu të magjisë. Faleminderit. S'ka përse. Tani të përfundojmë së rregulluari këto kutitë. Në rregull. Në rregull, tani mendoj se kjo kuti shkon këtu dhe kthehet nga ana tjetër kështu. Po, pra kutitë dhe pastaj ato i vendosim kështu. Bukur. Kjo është pothuajse sikur të ndërtosh me tulla. Po, kjo mund të jetë kështjella jonë. Sara dhe Whitney do ta pëlqejnë shumë. Po, edhe unë kështu mendoj. Si mendon ti Barney? Oh, oh, oh. Barney! Oh, përshëndetje Nik. Ç'kemi Mario? Oh, më vjen keq për kutinë tuaj. Unë e shtypa paksa. Nuk ka problem. Oh, çfarë jeni duke bërë? Ne do të bëjmë një shfaqje nesër dhe do të përdorim këto kutitë. Oh, çfarë lloj shfaqjeje? Një shfaqje me shumë këngë, Oh. kërcime dhe me shumë magji. Oh, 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 sa mirë! Duket shumë argëtuese. Dëshiron të na ndihmosh? Oh, me shumë kënaqësi. Çfarë do të bëjmë tani? Ne duhet të mbarojmë me zbukurimin e këtyre kutive. Oh, në rregull. Duhet të përdorim të kuqen, të verdhën apo jeshilen. Mm. Ose ndoshta portokallin, blun apo lelan. Cila ngjyrë të pëlqen më shumë, Barney? Oh, e po, më pëlqejnë të gjitha ngjyrat e ndryshme. Ngjyrat bëjnë të lumtur, ngado që të shkoj. Bota si ylber i bukur, një shfaqje po tregon. O, një shfaqje po tregon. O, është e vërtetë. Kur shoh vërdall, unë buzëqesh Se bota mund t'jetë plot me ngjyra Nga floku i borës deri tek fluturat Ngjyrat janë të bukura për mua oh, oh, oh. Ngjyrat bëjnë të lumtur Ngado që të shkoj Bota si ylber i bukur Një shfaqje po tregon O, një shfaqje po tregon Oh, oh, kjo ishte Rrobat e mia janë me ngjyra Ndonjëherë ndihem i kuq Ndonjë ditë ndihem i verdhë Ose lila ndoshta roz Oh, oh, unë ndihem lejla Ngjyrat bëjnë të lumtur Ngado që të shkoj Bota si ylber i bukur Një shfaqje po tregon O, një shfaqje po tregon Oh, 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 këto kuti duken fantastike Oh, Përshëndetje, oh, ç'kemi Sara? Përshëndetje Whitney Oh, më bëhet qejfi që ju shoh Çfarë ka në atë kosh? Pjesa tjetër e kostumeve dhe gjërave që na duhen për shfaqjen tonë. Mm. E shikon? Ja ku është fustani im i princeshës. Oh, shumë i bukur madhëria juaj. Oh, faleminderit Sir Barney. Kjo mund të jetë shpata ime. U, ajo që duhet të mbajë një princ guximtar. Këto lulet do ta bëjnë skenën të duket shumë e bukur. Oh, lulet e bëjnë çdo gjë të duket e bukur. Oh, kam kërkuar një kapele për numrin tim të magjisë. Oh, Hej, oh, kush i fiku dritat? Oh, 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 oh. Mendoj se kjo nuk do të bëjë punë. Hej, provoje një herë këtë. Oh, kjo mund të funksionojë. Tani më mirë kështu. Oh, të vishesh me kostume është bukur. Kur vesh një kostum, ti mund të bëhesh kushdo. Kur vesh një kostum shumë i lumtur unë jam Me imagjinat shkoj kudo ku s'jam Kjo sepse kur luaj sikur Mund të jem kushdo që kam dashur dikur Xhaketa kapel, diçka e të tillë Ndryshon gjithçka në lojë Shumë bukur në fakt, bëj atë që s'jam Hej, si kush do bëhem sot Mund të bëj kavoj, ndoshta një mbret Ose një yll roku më dëgjo të këndoj Kjo sepse kur, luaj sikur Mund të jem kushdo që kam dashur dikur Kjo sepse kur, luaj sikur Mund të jem cilido, mund të jesh cilido Mund të jemi cilido që duam Oh, oh, oh. Në rregull, e din të gjithë se çfarë duhet të bëjnë në shfaqje? Po, jemi gati, Oh, shkojmë. fantastike. Oh, mos duhet të bëjmë ndonjë gjë tjetër? E po na duhet akoma një prezantues, Oh, dikush oh. që të mirëpres publikun dhe të Oh, tregojë oh. për shfaqjen. Është e vërtetë, Oh, oh, po ke të oh. drejtë. Pra, kush mendoni se duhet të jetë? Barney! Oh, kush? Unë? Dëshiron ti të bëhesh prezantuesi i shfaqjes tonë? Oh, e po, Mendova se nuk do të ma kërkonit kurrë. Oh, do të ishte një kënaqësi. Faleminderit, Barney. Oh, e po, shkojmë të praktikojmë. Rregull. Do t'jetë bukur e dini Ejani të japim një shfaqje Do t'ketë muzikë Do t'ketë kërcime Do këndojmë një këngë ose dy Ja se çfarë do bëjmë Le të veshim kostumet dhe të luajmë gjojash. Të këndojmë dhe kërcejmë për të gjithë miqtë tanë. Le të fillojmë se mezi po pres. Të japim një shfaqje do jetë fantastike. Forca të gjithë fillojmë Do të japim një shfaqje Do t'ketë muzikë Do t'ketë kërcime Ne mezi po presim Mrekulli të japim shfaqje Do t'jetë bukur e dini Do të japim një shfaqje Forca të gjithë të shkojmë Do të japim një shfaqje Oh, në rregull të gjithë, le të bëhemi gati për praktikën. Oh, shkemi BJ, përshëndetje. Oh, kujdes, oh. Oh, oh. Çfarë ndodhi? Oh. BJ, a je mirë? Po, jam shumë mirë. Po falni që prisha gjithçka. S'ka problem, s'ka Oh, problem. BJ, ndoshta herës tjetër duhet të ecësh më ngadalë. Po, ke të drejtë, Barney. Do të jem më i kujdesshëm. Në rregull. Oh, po, po s'jam tepër vonë për të hyrë në shfaqje? Jo, Oh, jo, as Çfarë pak. dëshiron të bësh ti BJ? E, po, unë mund... e, Hë? Por nga ana tjetër unë mu... e, nuk më vjen asgjë në mendje. Ndoshta ne mund të të ndihmojmë të mendosh diçka. Faleminderit, Ema. Do ishte Oh, në rregull. fantastike. Po t'ishe në qendër të vëmendjes, çfarë do të doje të bëje? S'gje çdo punë qendër të vëmendjes, çdo gjë që të shkon më mirë ty. Uh, ndoshta kjo do të ndihmoj BJ. Sikur unë të isha aktor, një superhero do të isha. Do shpëtoja njerëz në rrezik. Me super fuqi, pa dyshim. Oh, kjo do të ishte fantastike, Mario. Një muzikant po të ishe. Çfarë do të doje të luaje? Baterin, Zgjidh instrumentin që do vet bum bum. për të bërë një tingull të bukur. Po. Po të isha një muzikant Mendoj se daulles do t'i bia Të vogla tingëllojnë si ratatatat Të mëdhat kështu bum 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 Oh, do të ishte fantastike. Një magjistar po të ishe, të Mrekulli. jepje një shfaqje magjie. Voilà. Lart në skenë qendër të vëmendjes, ke ndonjë numër që di. Sikur një magjistar të isha Do të nxirja nga kapelja një lepur Njerëzit do të habiteshin Dhe do të pyes si e bëri këtë ai Po si kur të mund t'ishe ti çdo gjë Çdo gjë Po, këto ishin të gjitha ide shumë të mira, por nuk janë pikërisht ato që kërkoj. Po sikur të thuash një barsalet. Ose të lexosh diçka për të qeshur Hej, kjo është një ide e mirë. Më pëlqen të jem humorist. Do, dëgjojeni këtë. A, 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 a. Peter Piperi puthi një pi, Pisni një minut Do të filloj nga fillimi Peter Piperi përgjoj një Në rregull edhe një herë. Peter Piperi përgjoj një pikë për piperi. O, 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 nuk mund ta them. Oh, mos vallësh kështu Peter Piperi përlau një pjatë me piperka të pjekura, një pjatë me piperka të pjekura përlau Peter Piperi. Wow! Oh, ky po që është një ushtrim i vështirë, BJ. Ashtu mendoj, më duket se gjuha ime është përdredhur në një gogël. Oh, Unë do të shkoj brenda të shoh se mos mendoj një ndonjë gjë tjetër për të bërë. oh, në rregull. Pafshim, BJ. Në rregull, Pafshim. le të bëjmë provat. Barney, të lutem a mund ta mirëpresësh publikun në shfaqje? Oh, në rregull. Ë. Zonja dhe zotërinj. Oh, djem dhe vajza. Ejani këtej. Oh, e po përshëndetje Aleksandra, përshëndetje Doni. Oh, mirë se erdhët në shfaqjen tonë. Do të ketë këngë, kërcime, magji dhe argëtim për të gjithë. Dhe tani ne prezantojmë tregimin e princeshës së fjetur. Ho, ho! Ja ku fillojmë. Na ishte një princeshë e bukur, princesh, princesh, na ishte një princeshë shumë kohë më parë. Një magji iu bë asaj, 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 një magji iu bë asaj, shumë kohë më parë. Kështjella ish magjepsur, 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 kështjella ish magjepsur, shumë kohë më parë. 100 vjet ajo fjeti atje, fjeti atje, fjeti atje, 100 vjet ajo fjeti atje, shumë kohë më parë. Oh, ajo duket e lodhur. Një princ i bukur kaloi andej, kaloi andej, kaloi andej, një princ i bukur kaloi andej, shumë kohë më parë. Oh! Zgjoi princeshën e bukur, princeshën, princeshën, ai e zgjoi princeshën shumë kohë më parë. Oh! Wow, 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 wow. Ata bënë një dasëm, një dasëm, një dasëm. Ata bënë një dasëm, shumë kohë më parë. Ata jetuan së bashku, së bashku, së bashku. Ata jetuan së bashku, shumë kohë më parë. Oh, punë fantastike të gjithëve. Faleminderit. Oh, shihemi më vonë, mirupafshim. Çfarë është kjo zhurmë? Oh, ja ku vazhdon përsëri. Oh, oh, ja Po ku është. vjen brenda kuzhinës. Hmm. Oh, mendoj se është BJ. Oh, vras mendjen se çfarë po bën aty. Nuk e di. Po shkoj të shoh. Në rregull. Po, në rregull. Shkoj të Kthehem për një provoj. minutë. A ti heqim këto gjëra tani? BJ, oh, çfarë je duke bërë? Ah, ah, Po bëhem gati për shfaqjen. Oh, wow! Ti paske gjetur shumë instrumente muzikor. Po, dhe do të bie të gjithë krejt i vetëm. Unë jam një grup dinosaurësh. Oh, këtë e shoh mirë. Oh, oh, oh. Oh, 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 shoku. Ai, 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 ai. Oh. E po, BJ, ndoshta duhet të provosh diçka tjetër. E, Po, o, do kontrolloj edhe pak këtu brenda. Oh, në rregull, shihemi më vonë. Mirupafshim. E, e me vaç mund ta rregulloj këtë me pak ditës. O, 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 prit pak. O, kujdes. O, o, reaksioni zinxhir. O, o, lali. O, Përshëndetje Barney, çfarë po bënte BJ? Oh, ai ishte uh, po përgatitej për shfaqjen. Uh, por mendoj se do të provoj diçka tjetër. E po, ne jemi gati të bëjmë prova për shfaqjen tonë me Të kukulla. lutem, a mund të Oh. na prezantosh Barney? Oh, me kënaqësi. Dhe tani për diçka krejtësisht ndryshe. Oh, është për të qeshur, është qesharake, është çmenduri. Oh, oh, një çmenduri e madhe. Bum bum sa është bukur t'jesh i çmendur Bum bum sa është bukur t'jesh i çmendur Mendje lehtë budalla gjithë ditën Bum bum sa është bukur t'jesh i çmendur Uh, më pëlqejnë shfaqjet me kukulla Një kalë dhe një plesh dhe minj të verbër Ulën buzë trotuar mbuluar me akull Kali rrëshkiti me pleshtin ra U sa pleshti mi vete pasam kal Bum bum s'është bukur t'jesh i çmendur Bum bum s'është bukur t'jesh i çmendur Mendje lehtë budalla gjithë ditën Bum bum s'është bukur t'jesh i çmendur Oh, duhet ta shikoj këtë me sytë e mi Oh, ju lumt të gjithëve Poshtë në jug ku rriten bananet, një plesh shkeli gishtin e elefantit. Elefanti qau me lot në sytë e tij, pse nuk merresh me dikë sa vetja jote. Bum bum s'është bukur t'jesh i çmendur, bum bum s'është bukur t'jesh i çmendur. Mendje lehtë budalla gjithë ditën, bum bum s'është bukur t'jesh i çmendur. Oh, nuk kam parë kurrë një elefant të qaj. Shumë lart në veri ku ka akull dhe por jetonte një pinguin që e kishte emrin Joe. Atij u mërzitën e bardha dhe e zeza, veshi sandale roz te vallëzimi i mbrëm. Bum bum sa është bukur t'jesh i çmendur Bum bum sa është bukur t'jesh i çmendur Mendje lehtë e budalla gjithë ditën Bum bum sa është bukur t'jesh i çmendur Bum bum sa është bukur t'jesh i çmendur. çmendur. Faleminderit. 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 Ta vëmë dhe Provo këtë një herë trekëndëshin. Ato me Ah, lila ashtu dhe është të më verdhë. nga e verdha. Ja, merre. Wow, sa bukur. Po fiks fare. Në rregull, sille atë copën. Zonja dhe zotrinj, ju lutem, urojini mirëseardhjen Nik Magjistarit të madhërishëm. Ai do të performojë numra fantastik magjie për ju. Ho, ho. Faleminderit Barney. Tani për numrin tim të parë. Këtë shall do ta ndryshoj ngjyrë para syve tuaj. Ja ku jemi. Nga roza dhe jeshile Në lila dhe të verdhë. Tada! Faleminderit. Tani do të ndryshoj shallët përsëri. Në rozë dhe jeshile. Tada! Faleminderit. Mund të më jepni kutinë time magjike të lutem Sara? Ja ku e ke Nik. Tani, ju lutem shikoni me vëmendje. Këtu brenda nuk ka asgjë. Kështu? Vërtet, unë nuk shoh asnjë gjë, Nik magjistari i madhërishëm. Por me goditjen time të shkopit tim magjik, një lepur i bukur shfaqet. Tada! Ups, diçka nuk funksionoi. Ë, thuaj fjalën magjike. O po, fjala magjike. Të lutem. Tada! Oh, funksionon gjithmonë. Është gjithmonë mirë të thuash të lutem. Faleminderit, faleminderit. Tani për numrin e radhës, më duhet pak ndihmë. Barney, mund të A? jesh një ndihmësi im? Oh, me shumë kënaqësi. Faleminderit. Oh, prit sa të vi aty lart. Brenda në kapele nuk ka asgjë, apo ka? Jo, nuk ka asgjë në kapele. Kështu është, por unë kur të godas me shkopin tim magjik, Aha. një, Oh, dy, oh, tre, oh. Oh, katër kapele të tjera. oh. Oh, është e pabesueshme. Tada! Oh, mrekulli. O kapele lezetshme, kapele lezetshme, e vë në kokë se aty ka vendi dhe më pëlqen ta mbaj, po ndihem pjesë e saj. O kapele lezetshme, kapele lezetshme, e vë në kokë se aty ka vendi dhe më pëlqen ta mbaj, po ndihem pjesë e saj. E madhe mund të jetë ose vogël vogël fare Ndoshta ndonjë vrim dhe mund ta ketë E ngjyrosur mund të jetë blu, kuqe e gjelbër Nëse dikush pa kapelen time që unë mbaj në kokë Se aty ka vendin është gjëja më e bukur që shikoj Kapele lezetshme, kapele lezetshme E mbaj në kokë se aty ka vendi dhe di që duket shumë e bukur në kokë Kapele lezetshme, kapele lezetshme E mbaj në kokë se aty ka vendi dhe di që duket shumë e bukur në kokë E madhe mund të jetë ose vogël vogël fare Ndoshta ndonjë vrim dhe mund ta ketë E ngjyrosur mund të jetë blu, kuqe e gjelbër Nëse dikush pa kapelen time që unë mbaj në kokë Se aty ka vendin është gjëja më e bukur që shikoj Është gjëja më e bukur që kam parë Oh, faleminderit. Faleminderit të gjithëve. Vras mendjen nëse BJ është gati për prova. Edhe nëse ai ka vendosur se çfarë do të bëjë. Oh, ka vetëm një mënyrë për ta zbuluar. Shkojmë të shohim në kuzhinë. Oh, në rregull. Oh, oh, oh. Ja ku qenke BJ. Oh, Përshëndetje përshëndetje BJ. Jemi djema. E ke vendosur se çfarë do të bësh në shfaqjen tonë? Ah, po, e, unë do bëj gjonglim. O thjesht shikoni Oh. këtë. Në rregull. Oh, në rregull. Oh, Hop, ho. oh, prit, prit. Ah, ah, Më lejoni ta provoj përsëri. Jam shumë i sigurt se mund ta bëj, në rregull? Oh. Dakor, provoj edhe një herë. Oh, Oh. Oh. Ai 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 ai. Oh. As këto nuk E po, BJ, xhonglimi do shumë praktikë, por jam i sigurt se ka diçka të veçantë që mund ta bësh vetëm ti. Sepse ti je i vetmi dhe s'ka tjetër BJ. Uh, uh, hej, e gjeta. Është një gjë të cilën jam shumë i zoti dhe do ishte super fantastike dhe ju miq do më ndihmoni Oh, mua. do të ishte kënaqësi për mua. Në rregull, ha, në rregull, djema do të filloj me këtë. Është një rrymë kërcimi, gjithë vendin pushton, kërcimi i Dino quhet ai. Është shumë i bukur, ne të gjithë ju doni. Një herë ta provoni. Jeni gati tani? Se se bën, tamam kështu. Më shikoni mua. Si fillim hop hop. Kudo që të jesh. Oh, Kjo ishte. Tundi ishte fort. Gëzim rezaton. O në rregull. Veti tundu. Pastaj rrotullu që të kalosh vetëm bukur. Kur mëson Kërcimin e Dinos. Kujtë e djema kërcini me mua. oh, në rregull. Si fillim hop hop Kudo që të jesh Ja marrë dorën. Tunde bishtin fort Gëzim rezaton O, po. Dhe ti tundu Pastaj rrotullohu Që të kalosh vetëm bukur Kur mëson Tregojeni veten. Kërcimin e Dinos Si fillim hop hop Kudo që të jesh Në rregull. Tunde bishtin fort Gëzim rezaton Dhe Dhe ti tundu Pastaj rrotullohu Që të kalosh vetëm bukur Kur mëson Oh, oh, kjo ishte. Kërcimin e Dinos Oh, e mësuat. Kur mëson O, ja dola. Kërcimin e Dinos Oh, oh, ju lumë të gjithëve. Oh. Oh, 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 shumë e bukur. Oh, faleminderit që bët kërcimin e dinosaurit me mua, djema. Oh, faleminderit, s'ka përse, Barney. BJ. Oh, unë mendoj se shfaqja ka për të qenë super fantastike. Faleminderit, Barney. Ku do jetë? O, do të jetë e pa parë. Unë duhet të shkoj dhe t'i tregoj motrës gjithçka për shfaqjen. Shihemi më vonë. djema. Mirupafshim, Shihemi së shpejti, BJ. Kërcimi i BJ-t ishte shumë i bukur. Po, ai do të jetë ylli i shfaqjes. Po, ai është fantastik, O, pa do të jetë dyshim. vërtet, është Oh, shumë i ju mirë. ishit të gjithë të mrekullueshëm dhe unë u kënaqa shumë që isha prezantuesi, por unë gjithmonë kënaqem me miq që dua. Oh. Unë të dua ty, mua më do ti, familja jon ka lumturi e ja fort të put të përqafoj, më të mirën të uroj. Ti më do, unë të dua ty Shok të ngusht jemi tani Shok besnik të ri E ja fort të përqafoj Të të put më të mirën Të uroj Oh, Faleminderit për ndihmën që na dhe sot Barney. Po, faleminderit Faleminderit, Barney. oh, s'ka përse, jam i lumtur t'i ndihmoj miqtë e mi në çdo kohë. E jeni djema, shkojmë të bëjmë dhe disa prova të tjera. Po, unë do të praktikoj numrin tim të magjisë. Mirupafshim, Oh, Barney. në rregull. Mirupafshim, Barney. Mirupafshim. Unë nuk kënaqa shumë sot. Unë duhet të Mirupafshim. vesh edhe një herë atë fustanin e princeshës.